Mo ne kam projektu kështu në mendjen time se kurdo që do ta njo ose do ta ndjej që një, po e takoj gruan që dua ta ndaj jetën me të, ka qenë shumë e rëndësishme të kaloj fillimisht kohë me të. Pra, bashkëtesa. Ket një fazë një jam gjithmonë pro bashkëtesës. Unë mendoj se është rruga më e mirë për çuçi thash edhe më herët, për çu pasaj në një martesë të suksesshme ose siç e tha edhe zonja sociologe më herët, për ta që ka rasa edhe për ta ndërprerë aty, sepse kupton që nuk arrihet dot në martesë, nëse veç nuk e kaluar mirë në bashkëtesë. Gjithsesi, ka edhe një gjë, unë mendoj se bashkëtesën nga martesa e dallon vetëm një nënshkrim fundja. Se okay, pjesën e dytë e kemi martesën, të rrim një herë te pjesa e bashkëtesës. Sa kohë ishit lidhje kur vendoset që të bashkëtoni? Edhe ne fillum kush e bisedoi i pari? Un kam insistuar më shumë që të jetonim bashkë, fillonim të jetonim bashkë. Ne u njohëm për shembull në vitin e kaluar pas një muaji gjysmë takimesh, daljesh si çdo çift në fillimet e tyre. Un insistova shumë që të fillonim dhe të jetonim bashkë sepse ishin edhe kushte. Insistova shumë. Do të thotë kjo që kishte rezistencë nga ana tjetër? Nuk kishte rezistencë. Ne njohim shoqërinë tonë dhe sigurisht vajzat pak hezitojnë të marrin këtë hap shumë shpejt. Kështu që unë mendoj se nga ana e mashkullit është gjithmonë shumë e rëndësishme. Se hezitojnë? Çfarë kërkojnë? Hezitojnë ndoshta shiko për femrat në shoqërinë tonë është shumë rrezik, risk, që më thonë, me marrë këtë hapin me shku me jetu dikant. Sigurisht, ne edhim sa maskiliste është qëshëria jonë, dhe prandaj atyre ju duhet më shumë ko që të marrë një vendim të tilë. Une nuk po them se hezitova deri sa e detyrova, por ndoshta nga ana tjetër kishte nga ato që më thonë dyshimet ose ato pretekstet që jo, po presim edhe pak, e këto tjera, por që duke u njohë, pastaj unë mendoj se ajo e kuptoj shumë mirë. Ne të dy në fakt e kuptuam shumë mirë që në fillim se jemi të durit për njëri tjetër. Çfarë bindi, cili ishte momenti vendimtar kur tha, ok, po pajtohem, po bashkë. Në fakt ka qenë shumë spontane, nuk ka qenë pastaj edhe një vendim. Filluam të kalonim gjithmonë më shumë kohë bashkë, derisa një ditë unë i propozova për fejesë. Unë kur i propozoha për fejes ishte kjo momenti, po mendojun se nuk ma ka thënë me fjallë, po mendojun se kur i propozoha për fejes ajo e mori edhe e kuptaj se unë e kam shumë seriosisht lidhjen me të. Edhe pastaj ishte siguria që e nevojitej. Pa tjetër, edhe po mendoj se unë këtë propozim e bëra jashtë Kosovës, në Vjenë, në një vend fantastik, edhe kur u kthyem në Kosovë që filluam bashkëtesën, edhe pa e folme, pa thënë, apo vjen tash me jetu të unë, apo qysh po ja bojmë. Ne shumë spontanisht filluam të jetonim bashk, e kuptuan edhe familje tona, pastaj vetëm pas një muaj, jo, në fakt më pak, celebruam edhe një fejes bashk me familje tona, edhe bëm tamam zyrtare kështu si lidhje, edhe prej atëherë jetojmë bashk, por pas 5 muajsh, bashkëtes komplet, jemi edhe martuar, dhe më thënë edhe në gjendje civile. Kështu ka qenë kjo faza jonë. Ok, kjo është një shembull, një rast.